Për garën e 14 majt, socialistët propozojnë një formë të re të qeverisjes vendore. Antarët e këshillave bashkiak që me votën e tyre përcaktojnë zhvillimet e qyteteve, të përfaqësojnë më së shumti intelektualët e profesioneve të ndryshme dhe më së pakti militantët. Në intervistën për Vision Plus, kryetari grupit të socialistëve Tauland Balla thotë se nga janari 2023-it, partia do të angazhohet në teren për të gjetur kandidatët e saj për këshilltar bashkiak. Do të bëjmë thirrje që edhe qytetarët e pa angazhuar politikisht, por që duan të kontribuojnë në parlamentin vendore, të mund të shprehin interesin e tyre që këshilli bashkiak mos jetë thjesht vetëm një formacion militantësh politik. Këshilli nuk mund të jetë noteri i vendimeve të kryetarit bashkisë. Sa i vërtet do të jetë ky proces, do të vërtetohet kur PS të dorëzoj kandidatët e saj për këshilltar bashkiak. Fjalën e fundit për përzgjedhjen dhe renditjen e tyre në lista e kanë drejtuesit politik të qarqeve. Përfaqësuesit më të mirë të asaj që quhet intelektualitetit, profesionistëve, të jenë pjesë e këtij këshilli. Do të garantojmë që të paktën 1/3 e listës duhet të jenë të rinj. Nëse për këshilltarët bashkiak, socialistët përkërkojnë të japin një fytyrë të re për fajësimit të tyre në qeveritë vendore, për kryebashkiakët do të ndiqet e njëjta filozofi. Sondazhe për ata në detyrë dhe për kandidatët e mundshëm zëvendësues. Si çdo parti politike që vetë deklarohet fituese, një ndër objektivat e PS-s për 14 majin është Shkodra. Populli i Shkodrës t'i besoi për herë të parë qeverisjen vendore. Kandidati me të cilin socialistët kërkojnë fitoren është vendosur. Kandidati ynë është një personalitet në fushën e mirë administrimit dhe të planifikimit të investimeve. E kemi edhe emrin, por le të jetë kolegja ime, drejtuesja politike e Shkodrës, Elisa Spiropali, që ta bëj publike atje ku i ka hije.